Së drejtuesit e sulmit të vitit 1998 në Rahovec ishin Ismet Tara dhe Sebahedin Cena. Si pas mbrojtjes së Jakub Krasniqit, avukati Aidan Ailes, në një deklarat dhe në vitin 2013 nga dëshmitari 46, kur ka folur për këtë sulm, ka thënë se Ismet Tara dhe Sebahedin Cena kanë qenë drejtues të këtij sulmi dhe këtë ka konfirmuar sërish dëshmitari. Si pas ti, deklaratën e kanë mbështetur në atë që gjithë shqiptarët e deklaronin se Ismet Tara ishte komandant kryesor, raporton Betimi për Drejtsinë, ndërsa i pyetur lidhur me armatimin e popullatës civile serbe, dëshmitari që është zyrtari i Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë ka thënë se të gjithë banorët të moshës madhore kishin marrë armë, kurse i pyetur se është armatosur ai dhe familja e tij, dëshmitari ka thënë se ai dhe vëllai i tij ishin të armatosur.